nësi hoxhallar në ndodhë dhe njëherë, po e vërejmat edhe të hoxhallart edhe të gjemati. Kur vinë disa regula fetare, mundohemi shumë më arsetu. Dhe të vazhdimisht bim, mundohemi të arsuetohemi për disa veprime fetare. Sa që disa herë me arsuetime tonë e që të nëmbrojmë vetë faktet fetare. Vjen agjerimi, e shojmë vëllë, dikush thotë për shumë nxehtë, është e dëmshme për shëndetin me agjerua. E tash na mundohemi me sjell një grumbull faktesh dhe argumente shkencore për me tregu se agjerimi është i dobishëm për shëndetin. Ose vjen muhabeti dhe më thonë i martesës edhe aty muhabete. Vjen muhabeti, çfarë do e kamatës për shembull, mundohemi me argumente ekonomike me argumentue. Feja përgjithësi, vjen nga krijuesi jon Allahu dhul Gjelal. Ela ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Itili an nuk ka mundësi të din atë që aja ka kriju. Nëse Allahu na ka krijuar neve, e din thellë mbrendsinë tonë dhe atë dhe nevojën tonë dhe atë që ne mendojmë. Andaj në konform nevojave tonë ka sjell edhe mësimet e tij pejgamberëve të Allahut që ti kumtojnë. Se s'ka mujt Allahu të flet direkt me këtë dynjan, me këtë njerëzit. Pasi që është zbritje nga pozita e tij, andaj ka zgjedhë njerëz që u ka kumtuar fjalët e tij dhe ata na e kanë përhap. Dhe pasi që është kështu situata, të gjitha rregullat fetare janë në interesin e njerëzimit. Dhe përvoja historike e ka dëshmuar të vërtetën e kësaj, se njerëzit kur janë përmbajt fest nuk kanë vujt, nuk kanë humb. Përkundazi kanë ecë përpara dhe kanë qenë të lumtur. Në ato momente kur u largu feja nga jeta e përditshme dhe nga vendimmarrja politike, atëherë njerëzit kanë vujt. Dhe kanë pas probleme, sikur se na po e shohim tash vazhdimisht. Do sot na e shohim me sy dhe dëgjojmë vazhdimisht se mungesa e fes është ajo që krijon kriza shpirtënore, kriza sociale, kriza ekonomike. Ja sot dje lexojsha në internet, domethënë dje është mbyll banka e 28 për këtë vit. Banka e 28 është mbyll për këtë vit, ama s'flasim për domethënë krizës së madhe ekonomike 2008 deri tash sa banka janë mbyll mbi 158 banka janë mbyll. Do kriza ekonomike vjen për shkak largimit të fesë, njerëzit lakmojnë edhe mundohen të grabisin sa më shumë pasurinë e njerëzve në mënyrë të padrejtë dhe ajo krijon disbalans ekonomik tek njerëzit. Sidoqoftë, a do duhet na vazhdimisht të arsyetojmë njerëzve rregullt e fesë me argumente shkencore vetëm? Jo. E para, besimtarit i mjafton për të qenë besimtar i mirë nëse ki urdhën është i sakt fetar. Gjendet në Kur'anin fisnik dhe kuptimi është i shëndosh. Dhe sigurisht që e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse na jemi dëshmitar të haditheve të trilluara që janë munduar njerëzit të fusin në mesin e Islamit dhe me to të shëmtojnë bukurinë e kësaj feje. Andaj përdesë është argumenti i sakt kuranor dhe i shëndosh nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kuptimi i tyre është i sakt se na kanë kuptuar ulema dhe dietarë, atë kjo është fe për mua dhe kjo mjafton për të qenë stimul dhe nxitje për ta zbatuar atë rregull fetar. Normalisht argumentet shkencore që vijnë pastaj dhe urtësitë që nxjerrin prej dietarëve të tjerë janë të dobishme, por nuk kanë bazore ato. Se kjo tregon kompleksin e inferioritetit që e kemi na si musliman nëse mundohemi çdo se të arsyetojmë. Jo, na jemi këta që jemi. Këto janë parimet tona. Ju pëlqejmë, mirë, ju pëlqejmë, do të na pranoni si jemi na. Ashtu siç neve shumë gjëra nuk na pëlqejnë prej fëmijëve tanë dhe prej të tjerëve. Mirë, po detyrimisht duhet të dakordohemi, duhet të pajtohemi me atë që e bën ata dhe normalisht të komunikojmë, bisedojmë për t'ia treguar se atë që e bën ata është gabim dhe ajo që e promovojmë na është e saktë dhe është e shëndosh. Ama nuk u imponojmë dhe nuk i detyrojmë të ndrojnë parimet e tyre. Pse të kemi kësi komplekse? Pse të ketë musliman kësi kompleksi kur na i shohim hebrejt në Evropë, ndesh në Londër, ndesh në Zvicër, që ata kanë lagje speciale ku u andërojnë të tjerëve me hyjnë ato lagje, ku e kanë veshmbathjen e vetë dhe nuk ndrojnë atë veshmbathje. Edhe pse neve na duket qesharake se si ata në këtë kohë vishin kështu. Para mendoni, kur ta shofti një musliman me kapelë të bardhë në kokë, edhe me mjekër, shumë kush i tallet për fëmijëve tanë dhe mos flasin për të tjerëve. Andaj pse të kemi na kompleks identiteti edhe ta mbjellim këtë kompleks edhe fëmijët e tonë? Jo, ne do të krenohemi dhe të mburemi me ato që i kemi për dhe janë të mira. Ashtu sikur se mburen të tjerat me gjërat që i kanë edhe pse janë të këqija. Nuk vjen turp dikujt që vendon lloj-lloj pirë sa në hunë, e në buzë, e në vesh, e çdo kund nuk turpnohet me atë që vonaj ti si musliman nëse vdon një kapelë të bardhë mbi kokë apo falësh apo bën një gjest që ka lidhje me Islamin, të kompleksosh? Jo, jo. Na nuk kemi nevojë as të arsyetohemi, as të kompleksohemi. Feja është e qartë, feja ka plot fakte dhe argumente, feja i ka mbijetuar lloj-lloj sulmeve dhe ofanzivave që tregon se është fe e fortë,
do t'i ballafaqon edhe këto ofanziva, me po t'jemi krenarë, t'jemi, në më thonë, krenarë me parime që kemi edhe fejnë që kemi, dhe mos të kompleksohemi e të ndihemi inferior për shkak parimeve fetare që kemi. Elusim Allahun që ne e bdijet të dobishme dhe veprat mira, bëhemi krenarë me këtë fej dhe të ecim për para me lehen dhe ndihme në Allahot. Zotë i shpulef, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.